Sa e bukur kur në fakt kapja ime realizohet në Shqipëri, edhe sa herë që jam pjesë e Shqipërisë realizimit të misioneve, unë i tham mikës time të dashur, a ka mundësi të jesh pjesë e imja? Zot me knasi të madhe, po do të jem bashkë me ty. Soni Malaj, është knasi për mua që të kam gjithmonë pjesë time. Është gjithmonë knasi dhe asnjëherë nuk mundet të them jo. Mu po mjen mirë që jemi edhe sonte pikrisht ndursën e bukur po e them. Po, po, na mbien shumë bukur. Gjithmonë vjen ti nga Kosova po e rregullon e bën diçka vërtet shumë bukur. Të gjithmonë rregullon disa gjëra, detaje për të bërë gjithmonë atë intervistën sa më të veçantë. Mu po mjen mirë që jemi aq më tepër bashkë dhe që jemi në këtë verë, do të thotë që kjo verë do që kogja ka qenë vetë i suksesshëm i Sonit më meton me plot zhurmë, me plot dinamika, me plot energji pozitive edhe besa me shumë paraqitje me nivul. Po, ka qenë vërtet ka nisur mirë. Gjithsesi prap presim gjëra të tjera, projekte muzikore sepse edhe publiku mi kërkon shumë, kështu që Soni, të kemi pa, këtë vit kemi pa diçka më ndryshe tek ti. Të kam dhe më thonë me Sinan Hoxhën, pa dhe më thonë tek ne, o mi shprit jashtë zakonisht shumë, dhe më thonë potpuri bashkë me të, me kangë të uja që të përzime popullore me ritmi, ke kështu. Soni, a, edhe ndasma dhe me të pa? Jo, por mirë, gjithmonë turbo folk ku ne kam shëqëruar, ndër vite, dhe mund të them që është, jam një ndër këngëtarët e para që kam ndërtur turbo folk, ku mati kam qenë dhe para gjykuar për këtë lloj rrymë, kur kam filluar. Gjithsesi që në fillimet e karrierës time me grupin Spirit Voice, ne kemi pasur këngë popullore, të përpunuara, ndërsa se përmendë Sinanin, Sinani më mori telefon, më tha, e di që do thush jo, më tha, më po, gjithsesi po ta them. Kur më thajtash, po, a, po, okej. Okay. Kështu që më pëlqen gjithmonë pjesa e, le të themi, e tabanit, popullorët, se unë e di që do të dalë është trioja me gëzimin dhe me fatmirën. Po, po. Më pëlqen pjesa e tabanit tonë të muzikës popullore, ndërthuru pak në modernën, që del ajo turbo folku, pastaj që është kjo rryma turbo folk që unë kam lëvruar prej vitesh. Është e bukur kjo që mbet, domethënë e veçantë. E veçantë, po e them edhe ti ke mbet domethënë e veçantë me paraqitjet e tuaja, me prezentimin tonë, me vokalin tonë, me gjithë shkafin edhe pse ai kohë edhe sot e kësaj dite. Faleminderit. Jam munduar që të prek të gjitha grup moshat edhe le të themi për shembull Veriun ose Jugun ose pjesën e metropolit të Tiranës janë gjithmonë më të prirur drejt baladave apo këngëve ritmike pak më moderne, pjesa diasporës janë më të prirur drejt popullores turbo folkut. Po pëlqen domethënë ti prek të gjitha nga pak, pse jo? Duke qenë tropojane edhe bëj shumë mirë gjë. Tropoj, që e the, dhe me thonë, kemi diskutu edhe vitin e kalium kemi folë, dhe me thonë, për punën, për esurin të ande, për jetën të ande, për gjithë shkapin, për familjen, për gjithë shka, kemi diskutu. Po ndalimi pak të kjo verë këto. Sa je angazhume, sa je në për koncerte, sa je në për, se unë i di që kërkojnë edhe dojnë Sonin që me pas dhe me thonë edhe në për festat ndryshme dhe me thonë po, si surpriz, po, festa familjare. Po, festa familjare edhe dasmat, po, edhe dasmat, po. Sidomos tani edhe me të trio, me Fatmirën dhe me Gzimin që është një këngë shumë e gëzueshme, e harreshme dhe fjet pikërisht për dasmën që është një traditë shqiptare. Por në dasma nuk është se unë jam prezente vetëm me këto këngët ritmike, jam edhe në momenti më të bukur kur çifti bën atë vallëzimin e parë të dashurisë dhe jam prezente me baladat e mia. Kështu që më vjen mirë, domethënë që më vjen mirë që unë jam prezente me muzikën time, edhe me dashurin time për publikun. Soni, sa e bukur është që baladat e tuja, domethënë nuk janë balada veç hajt shkun. Po kanë ngel, dhe më tonë janë balada që cilat fakt kanë ngel edhe sot e kësa i ditë ndërgjohen ka nga generata këtu edhe shumë të reja, po e ma shambull që në fakt një farmyre është e bukur kjo kur krimtaria e një artisti mbetet. Jo më kote jam kërërzuar më për të resha balada, për shiko. Se po më ndojësha si tisha modeste, po. Jo, jo, s'ka. Nuk ka me qërë më modeste. Nuk ka, më bëllë ke qërë. Jo, unë karrierën ti me këshu e kam filluar në fakt.
duke pasur jetu Whitney Houston, unë mendoj që do bëja gjithmonë atë lloj muzike, pavarësisht domethënë se Shqipëria normalisht kërkon atë tabanin e vet, kërkon muzikën tradicionale të vetën. Ja desa po flasim ne, apo po ndëgjohet prapa mi, domethënë, edhe tek rezortet ku jemi, tek papa ku jemi këtu, po ndëgjohet veç atmosfera, domethënë, ritmike edhe ani jashtë më tepër ani morinuse. Kështu që për pjesën e palatave, të them të drejtën mendohem shumë më shumë se sa mendohem për pjesën e këngëve ritmike, sa ato vinë pak më natyralisht, ndërsa palata shumë e vështirë. Dhe sidomos që unë të gjitha palata që kam nxjerrë kam hite. Po. Dhe janë bërë pjesë e fonotekës çdo shqiptari po. Në shtëpi. Nuk ka njerëz që nuk e di këngën Shpirti i Mbinjan. Jo. Nuk ka njerëz që nuk e di këngën Të Dua Ty. Nuk ka njerëz që nuk ka qarë me baladën Ndarja apo versioni im që ishte tek kënga magjike Skumi kompozuar nga Flori. Po. Apo fluturimi 470 etj. Domethënë, kështu që normalisht unë mendohem shumë. Ama nuk është që edhe me ritmin nuk e ka ndarë sonin. Ki pasë dhe më tonë një energji arzakonisht dhe më tonë, paracitjet e tu janë vequ gjithmonë, sepse energji pozitive dhe më tonë, valzimin e ki pasë. Jam e mba jetë atë si performusja e vetme, pas kam dy tituj. I ki e prënsi performansës, ajo ka rënsi. Soni, po du mundal pak të cila prej kangve, ti e thush që sa e bukur të kishë qenë sëd e këndume. E kishë pas një impact tjetër, një energji tjetër, një hon tjetër ndërshta. E di kush është çudia me madhe me këngët e mia, që bëhen hit pas shumë viteve. Dhe gjithmonë të bo, zot, po kjo ka qenë para shumë viteve. Po. Po jo, nuk kam një. Do doja do më të gjithmonë që të kryoja gjëra që janë më aktuale me trendet e momentit, po pa anashkaluar sonin e themis. Po. Në gjitha të jam akoma, do më thënë që i mbaj mirë të gjitha trendet. Ka ndë një kangë të sonin arkive në saj që dënë me zhduk, mës me pa, mës me ndëgju. O, zo, ka. Edhe shushëria ime bën shaka me një kangë, që ka marrë pjesë në festival para viteve. E ke parasysh do njëherë me agjmenti, kur thotë këndoje, se duhet, edhe ti të më, okej, se për e këndoj. Për që është një. Është një. Është një. Nuk e dim. Nuk e di si dash. Nuk dua ta them se do hyjnë aty ta. Po ti se asaj këngë është i bukur. Okej, okej. Ka ndonjë këngë, domethënë kolegëve që kanë dëgju edhe të met ka met memorie, ah, të kish më qenë këngë ime ndonjëherë. Unë kam thënë në një intervistë tjetër, ka qenë një këngë Genta Ismailit, fituese, e këngës magjike. Dhe hosërish se unë. Apo? Jo, që unë të dua se e ti patin vetë avet. Ajo më ka, dhe më thëmë ishte e vërtet këngë që thoja, po kjo është këngë sigurisht kompozuar për mua. So, që, ajo është një këngë shumë e bukur, që edhe sa herë transmetohet në për këto night club apo në ambiente festive, kërcej me shumë qef edhe këndoj. Edhe për më tepër që kam një vlerësim shumë të madhë për Gentën edhe do doja që vërtet edhe ajo të rikthej shumë fort. Uroj. Ka qenë konkurentja i me Dreshin, më mungon një motivim. E si të mosh shpërtimi skenës, që me qenë dyja të bashkë. Me qenë dyja të bashkë. Po, se në skenë të shumë në skam. Mendon që nuk ka një Sony edhe një Gen 3? Genta është, nuk di, do më thonë është. Ajë kur dilte në skenë, për të them një diçka për publiku. Po. Kemi pasur një fushat elektorale dhe kanë qenë këngëtarët më të mirë që X parti kishte marrë dhe ishte tur. Po. Bënim nga 3-4 koncerte në ditë. Të gjithë publiku vinte, okay, këndon të këngëtare e parë, dytë, tretë, dhe pristin kur do dilja unë me Genton për performansa dhe ne të dyja, brigatite që më bënim groje për pari, që si e si këtë shi, kush do bëj performansën më të bukur se ishim të dyja, ja sheshi ja Medani, kokë në kokë se ato gladiatorët. Dhe bëni shaka këngëtarët e tjerë se thonë këto të dyja kur mbarojnë bëjnë për ilaç, kështu se ka shumë jetë ndonjë të jo unë, jo unë. Po ka qenë diçka shumë e bukur, domethënë sa kemi pasur një rivalitet shumë të madh në skenë. Më vonë, të rivalitetet kthehen në një misi shumë bukur. Se nuk kemi pas gjithmonë misi, kemi pas vërtet konkurrencë. Si ata të ndeshën, po, kote përbashkë me konkurrencë. Po, pas
Pastaj domethën ka fundi e keni pa timi. Jo, po ishte, kishim shumë respekt për njëra tjetrën, dhe kemi akoma, po po them në momentin domethën që përballeshim skenë. Sonë, njerëzit domethën kanë pa gjithmonë me energji pozitive, njerëzit kanë pa gjithmonë të harreshme, baladat i keqapo. Tu e marr parasysh që baladat i keqa, këta në tjetër dhe mbretëresha e baladave. Sa je e bujshme kështu, sa je po e marr shembull je emocionuese, sa dimçoni soni më ul me çaj, sa dimçoni ndoshta më prek prej shkrimeve. Sa din që soni mundi e lëndu me prej njerëzë mi athon dhe një fjallë keqe. Shiko, jam person shumë emotiv, duke që në dhe akrep në shenjë, horoskopi, do më thonë jam shenjë emocionale, por më ka ndihmuar shumë ajo që unë kam luftuar vetë gjithë jetën për të arritur çdo gjë. Kjo më ka brimosur një karakter shumë të fort, edhe ndosha dhe priardhja nga tropoja, si malësore, kjo, por që qaj, nuk qaj më, po më para dhe qaja. Ke qaj? Pa. Ke hatër ndikënd që nuk i ke falë kur njët? A krepi ato ka, po i rendë qafës të falë kur dhe hakmarën e ka dhe më basë si qinë tjede, po kam. Ki ditë mu hakmarë me ndikënd? Po nuk ta harroj kollaj. Jo. Sepse jam tipi, do më tënë që unë nuk të bëj keqë. Edhe rrinë, gjithmonë atë punën ti me jam vazhdoj, por kur pastaj fillojnë dhe më ngacmojnë dhe mundojnë të më bëjnë keqë, pa asho aty pastaj. Me falj, ki ditë me falj? Me zërë të madhë, po edhe kam falj. Me zërë të madhë, zërë të madhë. Shumë me zërë të madhë. A ka dikush prej kolegjve që akoma sot e kësaj dite, soni nuk i plet? Ata po mendoja ndërkohë që po përgjigjesha. Ka. Specifikisht vetëm një. Specifikisht vetëm një. Ka. Shkojnë në po. Ja, okej. E lojmë këtë pjesën e hatër mbetjes. Soni, për çka kishe dashtë me kthy kohën e papashme? Kohën e më parëshme. Shiko, ka qenë e bukur shumë, si kohë, sepse artistët kanë qenë shumë më të sinqert me njëri tjetrin, bëshim shumë me njëri tjetrin edhe koncertet. Edhe në bilje se kemi diskutuar dhe bashkë, më thënë që bëshim shumë grup, apo jo, më korrigjo, tani sikur jemi bërë më të veçuar, më klane, është bërë shumë biznes, kjo gjëja më përpara e kishim biznes. Po kisha shumë knajsi, më lidheshim me njëri tjetrin. Vetëm kjo. Si kjo këtu që po e marrë shembull që mblidhemi për para. Ti shuesh për to. Ti shuesh. Po se ke fajn ti labi që ta mblidhë. Jo, un kom luftu gjithmonë për mjë mblidhë. Unë ju kom luftu gjithmonë për mi me qenë bashkarish kështu. Dhe me tonë si grupë, si ekipë, dhe me tonë gjithmonë. Edhe du akoma jam i thari asaj kohë, dhe me tonë që së dhe kësa i ditë, ndërshta edhe të kërë... Bënim turne, Për para bënim turne, bënim koncerte, dhe me tonë për një qytetin, një qytet tjetër, për një vendin, një vend tjetër. E që shumë e bukur edhe për publikun, kër shikon të një grupë. Sëtë, po e marë shumë, sëtë janë koncertet. Sëtë egzistojnë dhe me tonë turnet, po në pak nuk ekziston asnjëni me tjetrin për më ulë për një vend. Unë e di domethënë që unë e di se sot po ta them, kam qenë për njërin prej festivaleve në diaspor, ku në fakt është dhoma e Sonit, dhoma e Bigit, është dhoma e Vesës, është dhoma e Labit, është dhoma e këtij, domethënë se cilë dhomën e vet. Përpara s'ka ndodhur kur më pas se cilë dhomën e vet. Po një dhomë kemi qëndruar gjithë së bashku, kemi ndajt batuta, gjithçka derisa para sa më dal, mungon ajo atmosferë e asaj kohe. Ndani me përgjegjësinë e aktivitetit dhe e di çka kam vënë që jashtë shtetit, për shembull, po bëhen këto gjëra, gjë që s'kan pas ekzistuar më përpara. Pa. Jashtë për shembull në Itali kam parë ose në Spanjë Ricky Martin, Enrique Iglesias. Nuk e di 3-4 këngëtarë të tjerë, po bëshin prapë për turne të thënë sa mirë. Pse si bëjmë edhe ne këto? Është diçka shumë e bukur, është një emocion, domethënë që publiku e përjeton edhe atë dashurinë ndërmjet artistëve, atë bashkëpunimin ndërmjet artistëve. Është diçka shumë e bukur. Po, shiko, atje ka studio diskografike që i bëjnë. Këtu që të mblidhen tre shqiptar bashkë. Jo, okay, deri tani e ke bërë ti, po shumë e vështirë. Është shumë e vështirë. Unë e di që këto momente do t'i kërkoj dëgjojset, kufjet për ndryshe, kufjet, për shkak se i kam kufjet, po i kam edhe diçka tjetër që ti du t'i vendosesh kufjet, unë do t'mundona
një farë loje me pas bashkë me ty, me diçka, me disa prej fjalëve që janë të bukura dhe janë të veçanta. Unë do të thon, po. Do unë të çop ty, o po. Okej. Okej. Faleminderit. Po mundona. Qa muzike ka? Apo po mësa shurdoni? What? Am dëgjon? Sonia? Am dëgjon? Në më thonë, së është kërka. Okej, okay. Unë po mundona, kështu më së më dëgju Sonia. Gjitha fjallë që datë janë, janë tituj të kongëve të Sonit. Në më thonë, tituj të kongëve të Sonit janë. Okej. Okay. Të dua ty. Të dua ty! Okej. Shpirti i mbinjak. Shpirti i mbinjak! Në lëkurën tënde, në lëkurën tënde, në lëkurën tënde. Se që është i me ti, ke nga mrapa, jo? Në lëkurën tënde, në lëkurën tënde. O, Lambi, se si dukesh? Në lëkurën tënde. Po ma thu e pjallë pjallë. Në... Në... Lë, është me lë? Nën, nën, nën. Nën lëkurën tënde. Nuk e kuptoj fare. Nën lëkurën. Okej, kalojmë. Kalle Mostanin. Ua, që është kjo, ma? Kalle Mostanin. Kalle Mostanin. Mose? Jo? Kalle Mostanin. Dita? Kalle, Kalle Mostanin. Kalle Mostanin. Po, mo. Do të vi. Do të vi? Po. Djalë e dreq. Djalë e dreq. Djalë e dreq. Prit, e dhe je? Djalë dreq. Po, mo se po imë tiri nga që se më këmë qesh. Djalë dreq. Sot? Djall? Do? Djall? Jo? Ua, jo së ndimoj pare. Okej. Shukarie. Shukarie. Duaje? Shukarie. Qajnurie, shukarie. Qajnurie, shukarie. Pa, ma qa për tua? Shukarie. Duaje? Jo? Usha, dhe që një sekund, kam një muzik tu, dhe kam ca njërës që qeshin. Djemët më ngacmojnë. Djemët më ngacmojnë. Djemët më ngacmojnë. Lojkat. A? Lojkat. Tualet? Lojkat. A? Lojkat. Lojkat. Doje? Jo, që është e jo, që të tua? Lojkat. Lo? Lojkat. E vogla. E vogla? Po, mo, heki kufjet, heki kufjet. Heki kufjet, shiko që ke pas. A kam përti që? Shiko që ke pas. Ja, ua. Kriti të të kongve të uja. Ja, me drejt. Po, po, e një që... Oj, dhe gjoj po të një kushke. Po, jo, po të i ke lezuar këto. Jo, këto, tjetër gjo. Qka dush? Unë të dua se jeti. Unë të dua... Unë të dua si ty. Se jeti. Unë të dua se jeti. Okej, okay, tjetër? Po, po pëse s'ma për e këshu. Je shumë i mirë. Je shumë i mirë? Gjende, je, je. A, la, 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 ja ka nullë. Fluturimi 3-4-7-0. Soni ti referati e ka shkon, vërur. E, e bukur ke kjo, a? Po e peqa muzike. E, po e bukur veqa. A kam bërtitur shumë? Jo, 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 asbak. Jo, asbak. Jo, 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 asbak. Ama, ama, e bukur ke, e bukur, e bukur ke. E, shikove, janë gjitha titit e kon. Shukarie, në lëkur. Po në të veqa, qajnurie, shukarie. Kushtë një njëra që duhet, tualet, tualet. Tualet. Gjitha kong të më thoni unë kong të tuja.
cila ti kam përmend. Dhe me thonë, gjitha titujt janë, dhe me thonë, disa e gjete me të parën, po disa e patë vështërsi, ndërta edhe prej mimikave të mija. Mimikave, jo, pastaj, ishte muzika, ka ishe forë, se që ti përqëndrojshë të muzika më shumë, të merte me vete. Ishte muzikë rave, dhe më thënë ajo që është në diskotekë që dëgjohet në 4 mëngjesit. Edhe atë që e top, krejt komplet. Jo, ti nuk di ku je, e në marrë, kujton. A ka ndodhë në njëherë mës me ditë ku je? Ja, ja. Ja. Unë jam që control freak. Okej, mund të pinë do një godë, bimë qeve, asho, po jo, asho, nuk të di. Sone, unë e di që dhe pse jemi në verë, në pak ti nuk ndalësh. E mendon gjithmonë të ardhmen, e mendon gjithmonë projektet, e mendon gjithshka punën. Sa mirë do ishe, mos e mendoja parë. Dhe më tonë, mirë është mos me mendu. Mirë do ishe. Po, në pak, qifti jëtë për shama nuk mundet pa e mendu. Me talë 25 gjiroj, një videoklip të ri, e kam në duet. Nuk mund të temë që është balat, po është... Amerikanit të tonë up-tempo, do më të që ka edhe një dojë ritmike. Dhe pasaj, me këngët e tjera varet se kushtë të jetë e radhës. Okej. Për biznis diqka, ki me ndu diqka me pas konkret, me bo diqka tonë dhe... Pas gjithë për para. Diqka... Diqka... Po, kam dëshirë që tjetë një biznes mbi të mbajturin në formë, se si që tjetë unë jam shumë e apasionuar në basë palestrës, kërcimet. Kam dëshirë diqka në këto ujra. Kime ndu me bo? Po, ka vite që e mendoj, edhe... Edhe, a është viti përfundimtar që ti bëllë kime ndu mo? Jo, nuk besoj, për të realizuar, nuk është ka që tjesh që mund të realizohet, do më thëmë që tak fak, kërkon në këshën dhe ura bashkëpunimi, por që kam shumë dëshirë, sepse është në shërbim edhe të komunitetit të njerëzve. Pa. Soni, unë e di e dashur që po t'jemi bashk, ne do t'rim shumë edhe ma gjatë, përshkak se kemi qka të flasim edhe kemi qka të bëjmë mua betë, por t'i edhim që minutat e televizionit edhe asma te, për dhe më tonë, janë të kufizume, unë po të falenderoj për zemërsisht që gjithmonë ke qene gatshme. Falenderoj, do të falenderoj shumë edhe publikun që më kanë ndjekur edhe gjithmonë më përkran. Unë e di që keni publik shumë për zemër dhe në Kosovë. Po, e di. Dhe vërënda edhe unë, po i përshëndes edhe vërtet jam shumë mirë njose. Unë vish për të më pas shëndet edhe gjithat mirat. Ajo është primare dhe më të që ta ke shëndetin edhe gjitha. Hajde që për të putit tash. Nuk rrjeto, ka? Jo. Mirë, unë s'po ullem o tashi? Oke, s'po ullem. Po, s'po ullem. Ka që kishim prej hafa resort sonte bashkë me Soni Malaj? Dhe!